interesimi për të mësuar nuk i mungon. Por këti nxënësit të shkollës fillore, Ismail Qemaili, i duhet edhe dikush tjetër të ndihmoj, veç mësuesës, në mënyrë që mësim nxënja të jetë më e lehtë për të. Andaj këti voglushi, prindërit ja kanë siguruar një asistente e cila është gjithmonë me të gjatë kohës së mësimit duke i ndihmuar për nevojat e tij. Shkolla jonë nuk ka asistenta për fëmijë me nevoja veçanta, të cilët i paguën, domethënë Komuna Prishtinës ose Ministri i Arsimit. I kemi na si shkollë vetëm tri mësuesa mbështetëse, të cilat her pas herë japin mbështetje të nxënësit të cilët janë të përcaktuar mbas planit që kanë planit PIA. Po numri i madh i nxënësve neve na ndinë edhe na obligojnë, domethënë që shkolla me pas asistent. Ndonëse një pjesë të madhe të kohës, mësueset mbështetëse janë me këta fëmijë, prapë këto thonë se asistentët për ta janë të nevojshëm. Me përfshirjen e fëmijëve me nevojat veçanta në përklasa të rregullta është e domosdoshme mbështetja nga mësuesja, mbështetja në nivel shkollës, domethënë që ndihmon mësimdhënësit në hartimin e planeve, ndihmon në strategjitë mësimdhënies, në procesin edukativ në përgjithësi, normalisht ndihmon edhe mësimdhënësit, po ndihmon edhe nxënësit. Në këtë aspekt, roli i asistentit është shumë i nevojshëm sepse asistenti do angazhohet direkt me nxënësit, edhe do të jetë i pranishëm gjatë ton kohës me nxënësit brenda klasës. A roli jonë është mi mbikëqyrë dhe mi mbështet edhe mësimdhënësit, po edhe nxënësit mirë po kohë pas kohë. Për t'u aleçuar punën këtyre e mësimdhënësve të tjerë për këtë kategori të fëmijëve, Komuna e Prishtinës ka hapur një konkurs të hënën ku do të pranohen 15 asistentë. Është nevojë jashtëzakonisht e madhe për Komunën e Prishtinës edhe për gjitha institucionet arsimore në Prishtinë, për shkak që ka një numër të madh të fëmijëve me nevoja të veçanta të cilëve ju duhet ndihmë edhe ju duhet asistencë. Ata do të mirë me gjithë për shkak që nuk e kemi me gjithë ata që e vjojnë mësimin në institucionet tona shkollore. Vlen theksohet që këtu edhe është diçka me rëndësi për gjithë kandidatët potencial, që një asistent nuk është e domosdoshme që të stacionohet vetëm në një shkollë, por tash varësisht prej nevojave ku kemi shkollat me më shumë fëmijë me nevoja të veçanta, ashtu edhe do të bëhet kombinimi mes shkollave. Punësimi i tyre do të jetë lehtësim, sidomos për prindërit të cilët i shkollojnë fëmijët e tyre. Kjo është një nismë jashtëzakonisht e mirë dhe që është një shpresë apo një dritë në fund tunelit për prindërit që kanë fëmijë me nevoja të veçanta. Deri tash i kam pagu prindërit, ata prindër që nuk kanë pas mundësi me i punësu apo me pagu asistent ekstra për fëmijët e tyre, ka qenën shumë e vështirë.